This is very unfair. Kjo nuk është as pak e drejt. Masat kundër Kosovës duhet të heqen me njëherë, sepse Kosova është në Evropë, është pro-Evropës, ndërse Serbia është pro-Rusa. Është shumë e lidhur me agresionin rus në Ukrainë, sepse në diplomacinë perëndimore askush nuk do një luftë të dytë në Ballkan, ndaj dhe Vučić po shkon anon drejt Rusisë për t'i dhënë një mesazh Evropës. Dhe gjithashtu kjo sepse zotrinë Borel dhe Lajça ka një miqësi të gjatë me ish Jugoslavinë. Jugoslavia ishte një union shumë i rrezikshëm që në fillim. Dhe nuk është nevoje që Perëndimi të kërkoj falje për ndërhyrjen e vitit 99, sepse Milošević kreu genocid, ndaj s'ka asnjë arsye për t'i kërkuar falje Serbisë. Ne duhet i themi Serbisë që duhet të bëjë reforma, duhet thënë që nëse qëndroni pranë Rusisë, tregon se ju nuk jeni gati për antarësimin në BE, se duhet të ndryshoni dhe që të jetë më miqësore ndaj Kosovës, dhe që në mënyrë që të gëzoje edhe statusin e kandidatit për në BE.